Kemi ardhur sërish dhe jemi në fillim të Ramazanit, bashkë me nënat, me fëmijët tim, të cilët kanë vështirësi ekonomike. Është gjithmonë privilegj kur vim për organizime të tilla, për gjëra të tilla. Sot jam shumë e knaqëm. Allahu ja është për bletë, një e ma një veç. Ja gjërim sa më të letë, sa dhe veta gjëraj. Mora qëkovata, patetina, mora dhe ushqime. Shumë falim drejt, Allahu ja është për bletë. E kam mbush kartën në plot, jemi shumë të knaqur, jemi shumë të lumtur. Vërtet zoti na ka marrë një njerëz i shtrenjtë, po na ka hapur shumë dyert të tjerë që ne jemi shumë të lumtur. Shumë faleminderit, na keni ndihmue. E presim me gëzim gjithë muajin e Ramazanit. Brez pas brezi ne argjërim gjithë. Kto që ndihmojnë jetimët, Allah ju ruaj. Këtë është publik, që na keni ndihmuar për fëmijët tonë, e ne jemi në Ramazan, shumë faleminderit, zoti është publik. Shqiptarë për shqiptarët, dhe t'i falenderoj thellë nga zemra për këtë ndihmën që na ka dhënë. Dhe Zoti ju shpërblet të gjithë. Gjëja më e bukur në jetë që mund të bëjë njeriu është që më ndihmon fëmijët jetim. Ne juftojmë edhe një herë të gjithëve që gjatë gjithë Ramazanit duroni edhe ju, ashtu siç bëmë ne sot nga një karrocë me ushqime për fëmijët dhe familjet me fëmijë jetim. Bani tëm të një jetim, do ta provoni këtë arkë me cjetësht.